Përshëndetje. Migjeni tashmë është ngritur në ajër dhe bashkë me këtë edhe disa pikpyetje shumë të mëdha që ne kemi pasur si Fax News dhe që duam të marrim përgjigjen. Ndaj jemi sot këtu tek Autoriteti Aviacionit Civil me drejtorin e këtij institucioni, Krislen Kerri, për të kuptuar qartësisht nëse Migjeni është pjesë e flotës së Air Albania, çfarë është kontrata wet lease që ky avion po niset në fluturim dhe po fluturon drejt tre destinacioneve në Itali, apo edhe kontrata dry lease e shprehur nga Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku. Zoti Kerri, ne jemi këtu së bashku sepse vërtet I kam këto pikpyetje, jo vetëm si një njerëz që e pëlqen aviacionin, por edhe si gazetare. Air Albania është wet lease, dry lease, në cilat segmente të saj janë këto dy kontrata të përdorura, të thënat e prej jush në fakt. Fillimisht faleminderit për ftesën për këtë intervistë. Jeni gjithmonë mirë pritur sa herë që keni nevojë, qoftë edhe nëpërmjet emailit për përgjigje çdo lloj pyetje që ju keni. Air Albania është kompania jonë e re flamurmbajtëse, e cila për t'ju përgjigjur drejtpërdrejt pyetjes suaj, kanë flotën e saj dy avion me dy lloj modalitete kontratash. Avioni I parë A319, I cili tashmë është regjistruar që në muajin mars të këtij viti në regjistrin e Aviacionit Civil shqiptar dhe mban regjistrin Zabel, kodin Zabel, është një avion me kontratë qiraje dry lease. Dry lease nuk kupton që avioni është marrë ashtu siç është, pa ekuipazh dhe operohet nga kompania jonë ajrore. Ndërkohë. Dhe është pjesë e flotës Air Albania. Është pjesë e flotës. Të gjithë avionët që janë prezantuar janë pjesë e flotës. Thjesht këtu flasim për modalitetin që janë çështje administrative, teknike midis kompanive të përfshira në këtë operacion. Avioni Migjeni, I sapo ardhur, është avion në wet lease I marrë nga kompania mëm e Air Albanias, që është zotëruese me 49% të aksionet saj, Turkish Airlines. Kjo kontratë është me kozëqatje për një skedul, pra për skedulën dimërore, që fillon dje deri në muajin mars. Është totalisht në atributet e kompanive të vendosin se çfarë modalitetesh përdorin dhe kush janë benefitet apo të mira dhe mënyra se si operojnë ato. Kjo nuk është vetëm një kompani që ka wet lease, shumë kompani përdorin wet lease. Përmendim këtu edhe dy kompanitë italiane që operojnë tek ne, edhe ato kanë avion wet lease në long term, pra për operojnë gjatë gjithë vitit me këtë lloj modaliteti, por edhe kompanitë tjera të njohura përdorin wet leasing në short term kur avionët e tyre shkojnë për mirëmbajtje apo kur I alokojnë ato në tregje të tjera. E rëndësishme për ne është disponueshmëria e avionit, që avioni dhe kompania të operojnë atë skedul të cilën ne I kemi miratuar. Dhe ne tashmë I kemi miratuar skedulin Air Albanias për tre destinacione italiane, Roma, Milano dhe Bologna, nga të cilat Roma dhe Milano do të operohet çdo ditë nga kompania, ndërsa Bologna është, nëse nuk gabojmë, 4 herë në javë. Nga Turkish, në kontratën wet lease, është vendosur orari I fluturimit, pra për sa orë është marrë në fluturim, apo nuk ka një qartësi në këtë? Është thjesht sa orë të zgjasë fluturimit? Këto janë çështje që janë të detajuara në kontratë, por nuk janë të rëndësishme, qoftë edhe për mua për sa kohë avioni është në operim. Madje një nga problemet, dhe unë do ta lidh këtu me një problem të qëndshëm që ka pas Aviacioni Civil shqiptar, që kanë qenë të drejtat pasagjerëve. Pra pasagjerë që liheshin nëpër aeroport duke pritur sepse një avion I dry lease I një kompanie të huaj, kryesisht italiane në këtë rast, apo wet lease, prishej dhe gjithë zinxhiri, gjithë fluturimet e asociuara të lidhura me këtë avion për gjatë gjithë ditës afektoheshin nga 3, 4, 5 apo kemi pas raste të 12 orë. Pra, këtu problemi është disponueshmëria e avionëve. Dhe besoj që jemi me fat që Air Albania në këtë rast zotërohet 49% nga Turkish Airlines, e cila ka në flotën e vet mbi 180 avion, nëse nuk gaboj, nga të cilët ajo mund të përdori në rast se avioni mund të jetë për mirëmbajtje etj. Pra disponueshmëria në këtë rast do të jetë pa diskutuar dhe njerëzit do të çohen në destinacion
sipas skedulës dhe biletës që kanë parë. Për gjithë kuriozët, jo vetëm për mua. A i detyrohemi financiarisht Turkish Airlines për këtë kontratë wet lease që kemi? Që po i përdorim avionin, ekuipazhin dhe gjithë? Patjetër, kompanitë SARPSet janë standardet dhe praktikat e rekomanduara nga Organizata Ndërkombëtare e Aviacionit Civil. Siç ka praktika dhe rekomandimi për pjesët teknike që ne kemi zbatuar dhe i ndjekim në mënyrë rigoroze për ditë, sepse ajo është edhe vlerësimi i punës sonë jo vetëm nga institucionet e brendshme, por veçanërisht nga institucionet e BE-s sa i përket aviacionit civil. Këto praktika zbatohen edhe te pjesët financiare. Është e rëndësishme që kompanitë kenë llogari të ndara. Dhe padyshim kjo kontratë ekziston midis kompanisë Air Albania, e cila zotërohet 49% nga Turkish Airlines dhe Turkish Airlines që është entitet në vetë në mënyrë që këto të pasurohen siç duhet në bilancet financiare të gjithë secilës. Patjetër që ka detyrime financiare, ashtu siç ka detyrime financiare edhe për drejlisin. E vetmja rast ku nuk ka detyrime financiare kompanitë për qera është kur e kanë në pronësi që e kanë bler avionin. Po edhe në atë rast aty kanë detyrime sa i përket motorëve të avionit, sepse nuk ka avion që vjen me motor. Motorët janë veçantë, është kontratë veçantë. Dhe nuk ka kompani që i blen avion të marrin pronësi, sepse ato, motorët, sepse motorët janë me cikle dhe ka kompani specializuar për motorë. Pra, në çdo rast ka detyrime financiare dhe kontratë. Pas periudhës, që në këtë rast me sa duket është long term kontrata wet lease, sepse është deri në mars, çfarë do të jetë protokolli ose procedura që Air Albania të mund të kthejë kontratën nga wet lease në dry lease, apo dhe në pronë të vetë, nëse mund ta ketë pastaj Migjenin, apo dhe avionet e tjerë që do të vinë, të cilët ata do të jenë me wet lease në destinacionet e tjera? Avioni që do të vijë dhe do të jetë operacional brenda dhjetorit, siç tha edhe ministrja për destinacionet e tjera europiane, edhe ai do të jetë wet lease. Modaliteti i kontratës e përsërisë dhe herë nuk është në interesin ton primar. Pasi ju si autoritet miratoni skedulet e fluturimit, kështu që normal është pjesë. Ne miratojmë skedulet dhe ne jemi të interesuar që kompania të bëjë skedulet. Mënyra modaliteti se si ata i marrin avion, ka një departament financiar të kompania, e cila bën vlerësimin midis pasjes në pronësi të avionit dhe kostot e asociuara. Marrjes avionit me dry lease dhe marrjes avionit me wet lease. Marrja me dry lease ka sigurisht, kjo është të ndajmë pak pjesën e përgjigjeve institucionale në bazë të standardit BE-s dhe përgjigjeve si eksperti aviacionit për t'ju dhënë dhe për të qartësuar publikun. Si eksperti aviacion mund të them që një kompani ajrore vendos modalitetin që të përdori në bazë të aftësive dhe kapaciteteve që ka. Marrja me dry lease do duhet të kenë staf i cili është i punësuar me kontrata brenda kompanisë. Ndërkohë me wet lease, kjo është një delegim total si paketë. Dhe është pyetja në ekonomi ta blej tek tjetri apo ta prodhoj vetë. Dhe ka gjithmonë ato indikatorët financiare të cilët dhe të performancës të cilat ndikojnë te kjo vendim. Siç thash, për publikun është shumë e rëndësishme që të ketë avion në treg, sepse pasja e ekzistenca e Air Albanias shton konkurrencën, ul çlimin dhe arrin ato qëllime që janë prezantuar fillimisht nga kryeministri, ministri për çfarë ky projekt dhe Air Albania përfaqëson. Në fakt, çmimet e biletave duhet pyesim drejtorët e kompanisë në vetvete për të parë se sa do ta qëndrojnë tek çmimet e biletave, duke qenë se me Turkish Airlines ose më saktë me drejtimin drejt Stambollit e kemi parë që nuk është aq ekonomike bileta sa që është. Po për tek kësaj se kjo është pjesë e kompanisë. Në kushtet që Air Albania do të hyjë në treg, ose më saktë është në treg, por që do të marrë flotën e vet që të jenë të gjithë të regjistruar me AUC-n, sa kohë duhet Air Albania për të marrë AUC-n e Migjenit që ta regjistrojnë në plotën e saj, që të jetë pronë e Air Albania? Air Albania ka AUC. AUC-ja është certifikata e operimit ajror. Dakor. Pra, si kompani. Si registrimi i avionit? Çdo avion që do duhet futet në dry lease, atëherë nëse Lazgushi është me kod Izabel, Migjeni është me kod turk. Kur do ta marrë Migjeni kodin shqiptar? Kur të vendosë kompania, periudha ajo që na takon neve si autoritet është në momentin që kemi kërkesën, besoj brenda një periudhe 2 javore, ne kemi gjithë kapacitetet nevojshme
që të bëjmë regjistrimin e avionit në regjistrin tonë. Madje kjo është një pikë interesante sepse ne kemi marrë gjithë masat nevojshme, jo vetëm për Albanian, por gjithë kompanitë që operojnë në Shqipëri dhe që kërkojnë këto shërbime të specializuara të Autoritetit Aviacionit Civil. Kemi marrë masat që stafi nevojshëm për bërë vlerësimet dhe gjithë procedura nevojshme për regjistrimin e avionëve, për monitorimin dhe mbikëqyrjen e këtyre avionëve gjatë operimit, ne kemi marrë masat për të aftësuar gjatë këtyre 2 viteve, madje kemi marrë edhe një ekspert ose inspektor të certifikuar nga EASA, Agjencia Europiane e Sigurisë në Aviacion, me një kontratë part-time, 2 vjeçare, me angazhim maksimal rreth 60 ditë nëse nuk gabon, dhe ai vjen ad hoc sa herë që ne kemi nevojë. Për shembull, një nga aftësitë që nuk na mungojnë vetëm ne, po mungojnë shumë vende në BE, është të madhësisë sonë, sigurisht, është pjesa e një inspektimi i veçantë për glass cockpit, thënë kabina me instrumenta touch. Dhe kjo është një gjë që eksperti e ka dhe na mbulon sa herë që ne kemi nevojë. Pra, çdo gjë bëhet në përputhje me standardin evropian. Por 2 javë është koha për të regjistruar një avion tek ne. Po për të marrë TCO-n, third country operation. TCO-ja është një detyrim që buron nga rregulloria 216/2008 e Bashkimit Evropian, e cila ndiqet tërësisht nga ana e kompanisë. Ka praktika të mira se si të merret TCO-ja në mënyrë cilësore dhe më shpejt, por kjo në varësi të vendimit të kompanisë. Ajo që dua të them që është e rëndësishme për marrjen e TCO-je, është një audit cilësie i brendshëm që quhet AIOSA. Dhe kjo është fakultative, kompanitë mund ta bëjnë ose jo, por EASA doj ta shohë këtë në dosjen e aplikimit të kompanisë. Dhe nga sa jam informuar, siç thash, nuk është përgjegjësinë tonë direkte, pasi është marrëdhënie direkte e kompanisë me EASA-n. Nga sa jam informuar, AIOSA, stafi menaxherial i Air Albania se ka filluar vlerësimin e AIOSA të brendshëm dhe besoj në fund procesit do ndërmarrin hapat për të marrë dhe TCO-n. Por e rëndësishme për të theksuar është për avionët wet lease, të cilët janë të regjistruar në vendet e Bashkimit Evropian ose në vendet e treta, siç është Turqia në këtë rast, por që kanë marrë, operatori i tyre ka marrë TCO dhe ka një TCO të vlefshme, atëherë ato mund të operojnë lirisht në Bashkimin Evropian, siç është rasti i Air Albanias. Për të fluturuar Air Albania drejt Amerikës, siç është thënë edhe nga kryeministri, në protokoll sa kohë do duhet? Përtej besueshmërisë mbi fjalën e kryeministrit për afatet e vendosura. Në protokoll, kur do të shkojë Noli në Amerikë? Duke u pajisur me gjithë lejtë e posaçme. Ajo që ka thënë kryeministri për tregun amerikan, është gjë që ne teknikët e kemi thënë shpesh dhe ja kemi përsëritur edhe shumë kompanive që kemi pasur të bëjmë. Faktikisht tregu shqiptar shumë interesant për tregun, pra lidhja Shqipëri-Amerikë është shumë interesant, sigurisht me Amerikën veriore, kryesisht shtetet veriore të Amerikës, pasi siç ju mund ta dini, ne kemi prezencë të shtuar shqiptarësh. Nga demografia jonë ne jemi një shtet i bazuar edhe në emigracion dhe ka prezencë, veçanërisht midis 15 dhjetorit dhe 15 janarit dhe veçanërisht në 2 muajt e verës. Kështu që është mos e logjikshme që ne nga këtu flas nga ana teknike që të kemi prezencë në Amerikë. Nga ana procedurale, pyetja se kur do të filloj është një pyetje që do vendosi kompania, sepse unë nuk jam tek menaxheri i kompanisë, por që do vendosim. Nga ana procedurale, ne do të aplikojmë me Autoritetet e Aviacionit Civil FAA-n amerikan. Në këtë pjesë konsiston të pyetja ime. Për të aplikuar siç ka edhe BE-ja, është dhe një aplikim atje. Unë kam marrë kontaktin fillestar me anëtarët e FAA, faktikisht ne mbulojmë nga një zyrë e rajonit, pra një zyrë një ambasade të Shtetit Bashkuar këtu në rajon, cila merret me këtë aplikimin ton. Ne është avantazh sepse kemi qenë dikur të miratuar për
kështu lloj operimesh, kemi marrëveshje bilaterale me ta. Kështu që besoj si procedurë mund të doj rreth 3 muaj paraprakisht, pra ne do duam nga kompania që na japi datën eksakte në mënyrë që ne të marrim masat për të vendosur kontakte me autoritetet amerikane. Duke dal nga Air Albania, duke qenë se nuk është vetëm një kompani që operon në Shqipëri, ne kemi tjetër një kompani shqiptare, Alba Wingsin, që është kompani ajrore, kemi të tjera që hynë qoftë me kabotazh, qoftë edhe që kanë fluturime nga vendet e tyre drejt Shqipërisë. Në gjithë të treg, sa shanse ka reale që ne të hapim tregun edhe të kemi kompani të shtuara në mënyrë që të ulet çmimi i biletës, duke qenë se shqetësimi i të gjithëve ne është çmimi i biletës. E kemi më të shtrenjtë në rajon. Si është situata në Atëherë, dhe vetë Air Albania ka qenë një nga komponente strategjisë e qeverisë ka filluar në 2013 për realizimin e asaj dëshire që të gjithë e kishin shprehur më përpara, që duam të ulim çmimet, duam t'i ofrojmë shqiptarëve të fluturojnë lirë, pasi është e vërtet, ne kemi pasur vetëm po na kushton më lirë të shkojmë në Kosovë, të shkojmë në Podgoricë, të shkojmë, kështu që si tregi i aviacionit civil ne kemi pasur vetëm një përqindje të vogël të shqiptarëve që udhtonin. Madje ka pasur prezencë të madhe të linjave të autobusëve ndërkombëtar. Të autobusëve ndërkombëtar, po. Shqiptar që hipin autobusit në orën 6 masdite për të shkuar në Milano në orën 10 të darkës një ditë më vonë. Kështu që ishte vetëm e domosdoshme dhe kjo ka qenë në programin e qeverisë në 2013 dhe qëndroi në programin e qeverisë 2017-2021 dhe konsistonte autobusë ndërkombëtar dhe me Gjermaninë e Austrinë, nuk është vetëm Itali. Kështu që dhe çmimi nuk është i lirë. Është në rast se nuk gabon, është 70-80 euro për të shkuar. Gjithsesi, kjo ka qenë pjesë e strategjisë që në fillim. Për pjesën e tarifave, ne dim problematikën e asaj kontrate ku tarifat ishin marrë nominale, që nga vitet 90 thjesht u morën copy-paste e kontrata e RF, që faktikisht duhet ishin këto standardet e ICAO-s të vendosura në kontratë, që të përcaktonin tarifën mbi bazën e kostot. Kjo nuk ndodhej. Po ishin para faktit në 2013, ajo që mund të bënim dhe u bë, pasi negociate 2 vjeçare me pronarët e koncesionarit të rinasit, ishte heqja e ekskluzivitetit të koncesionarit. Heqja e këtij ekskluziviteti do lejonte dhe lejoj dhënien me koncesion të aeroportit Kukësit dhe projekti i dytë që është aeroporti i Vlorës. Edhe pse Kukësi është ende në ndërtim, ka filluar ndërtimi dhe Vlora është ende në procedurë për të realizuar projektim ose plan ndërtim. Prap, këto faktorë, tregu është tashmë liberalizuar, sepse faktorët që këto aeroportet do kenë kanë filluar tashmë dhe ndikojnë tek aeroporti i Rinasit, ku ata kanë filluar të lëshojnë më shumë te kompanitë ajrore. Kemi prezencë shtuar të kompanive low cost europiane, të Wizz Airit, tashmë do të futet EasyJet e disa kompani tjera që nuk e mbaj mend. Tani edhe këto kompani vetvete fillojnë dhe faktorët e ekonomisë tregut dhe konkurrencës fillojnë ndikojnë. Po të shohim, unë ju thatë për çmimet e Air Albanias, po duke qenë se u bë dhe publike dhe u hap tregu, kam përfituar privatisht në fund të nëntorit drejt tregut italian dhe po shifja biletat dje ku ishte nëse nuk gabon rreth 6.000 lekë. Dhe detyrimisht kompanitë dhe hyrësit e rinj, në këtë rast edhe Air Albania, por kushdo kompani tjetër që të futet, janë të detyruar të luajnë me rregullat e lojës, që tashmë janë çmimet e lira. Kështu që qëllimi në këtë aspekt është realizuar. Tani sfidë për ne dhe për aeroportin e Tiranës, madje unë kam një takim më vonë që do flasim për projekte për zgjerimin. Sfidë është përballimi i këtij fluksit të shtuar. Aeroporti i Tiranës atje do të shtojë daljet, pra gatet, do të shtojë hapësirat. Ata morën me iniciativën tonë, ata filluan të marrin disa masa paraprake, nëse mund t'ju ketë rastisur, kanë hequr disa kioska për të krijuar më shumë vend për pasagjerët, tek pjesa në mbërritje polvizin, kioskat e policisë për të krijuar më shumë vend për pasagjerë në hyrje. Këto masa paraprake në mënyrë që të pasohen nga zgjerimi i kapacitetit, sepse është e domosdoshme, sepse me këto lloj çmimesh, që janë konkurrueshme jo vetëm brenda transportit ajror, por edhe me transportin rrugor ndërkombëtar, siç tham, do shtojnë dhe pasagjerët. Mos të harrojmë që një avion i bazuar
në aeroportin e Tiranës sjell deri në 350.000 pasagjerë shtesë dhe janë disa kompani të cilat janë duke negociuar që ta bëjnë Tiranën bazë. Dhe bërja bazë e Tiranës është sfidë për aeroportin, është sfidë për ne, sepse por ka dhe benefite veta, sigurisht që të çmimet do vjojnë të ulën, do punësojnë më tepër njerëz, një kompani që bazohet në Tiranë e huaj, jo e regjistruar tek ne, sepse kompanitë e regjistruar tek ne punësojnë më shumë njerëz, normalisht e kanë detyrim kontraktor. 100 persona dhe më tepër. Kompanitë e huaja që bazojnë një apo disa avion minimalisht punësojnë 35 persona dhe kanë ato facilitetet e tyre të tjera. Kështu që mendoj që jemi në fazën finale të realizimit të objektivit në momentin e hapjes së aeroportit Kukësit dhe fillim ndërtimit dhe hapjes së aeroportit Vlorës, atëherë gjithçka do jetë liberalizuar dhe projekcionet tona tregojnë që në vitin 2025-2026 ne do kemi dyfishin e pasagjerëve që kemi sot, mbi 5 milion pasagjerë. Që kjo nën kupton edhe një ulje të çmimeve normalisht, duke sjell në këtë kuadrin naiv të kuptuar të situatës. Shiko, ne si regulator nuk mund të kemi ndikim të drejtë për drejtë tek ulja e çmimeve. Ti themi kompanive ulni ju të çmimeve. Po, ne mund ndikojmë tek faktorët që ndikojnë te çmimet. Pra që është konkurrenshmëria, pra hapja e tregut, rritja e destinacionit, në këtë rast në Albanian është afrohemi më tepër drejt saj, pasi duke qenë shteti në 10%, qoftë në 10%, por duke qenë shteti në vendimarrje, atëherë sigurisht që dy objektivat kryesorë do ketë atë që thonë shqiptarët, çmimet dhe destinacion. Për shembull, jam besim plot që një nga destinacionet që do të jetë direkt do të jetë Brukseli. Sepse ne sot, për të shkuar në Bruksel, që është edhe qendra e Bashkimit Evropian, shkojmë me connections e njëri tjetër. Edhe me tranzit. Me tranzit, kështu që patjetër që këto janë dy objektivat kryesore të Air Albanias. Zoti Kerri, me që jam këtu, dua të përfitoj nga rasti për të bërë një pyetje tjetër që nuk ka lidhje me Air Albanian, por nëse dëshironi të përgjigjeni, pra është e mirëkuptueshme. Dua t'i referojmë pak auditit që ju keni shpallur dhe që do të bënit për sigurinë e aeroportit Nën Tereza. Kanë dalë rezultatet? Kjo pas situatës që ndodhi me vjedhjen e para. Auditit? Po. Të auditit? Nuk jam i qartë cilit audit po ju referoni. Auditit për sigurinë e aeroportit, ju e deklaruat, paktën keni patur edhe komunikim mediatik për këtë, që do të auditi që do të bëhej për sigurinë e aeroportit Nën Tereza. Ne kemi bërë audit për aspektin ekonomik të aeroportit dhe ai ka dalë. Dhe si ka rezultuar? Ka një disbalans. Ka një disbalans. Është thënë publikisht, është thënë në javën e parë të muajit shkurt, që ka një disbalans për cilën palët duhet të ulen dhe të negociojnë për të vendosur balancë. Dhe është një proces që lidhet edhe me komponentë tjerë të aeroportit Tiranës, komponenti operacional, i sigurisë sigurisht, dhe është duke u trajtuar në nivel ministrie si paket me, ju dini tashmë ka një CEO të ri, ka një ekzekutiv operimesh të ri në aeroport dhe është duke u trajtuar si paket me ata. Po përsa i përket detyrimit që TIA duhet të ketë për sigurinë dhe për shtimin e masave? Ajo nuk është audit. Ose detyrave që ju i keni vendosur? Atëherë, ajo është një pas ngjarjes së 9 prillit me procedurë, ne duhet të zhvillojmë hetimin e gjithë faktorëve që ndikuan në këtë ngjarje, të lëmë rekomandimet tona dhe të bëhet mbyllja e tyre. Unë personalisht jam i kënaqur sepse kompania ka reflektuar dhe është duke marrë masat nevojshme për garantimin dhe forcimin e sigurisë atje, por në momentin që kjo fazë do të përmbyllet, pra marrja e gjitha masave, pra shtimi i elementeve të sigurisë. Pasi këto janë dhe çështje konfidenciale për momentin, pasi janë duke u marrë dhe nuk mund të jenë subjekt i diskutimit publike, besoj do të ketë edhe një reagim nga ana e kompanisë. Por ajo që ka ndodhur është që vetë kompania për momentin është duke ofruar, ju e keni parë, kompania vetë është duke ofruar shërbimin e garantimit të sigurisë atje. Pra përgjegjësia sot është drejt për drejtë e tyre, qoftë nga ana teknike, qoftë nga ana ligjore. Kështu që jemi në rrugën e duhur. Unë ju falenderoj për intervistën. Faleminderit.